fala mi bëj edhe eksit tim. tim. që në maj ka vapë. Ester, hajde çik këtu. Ngriu çik në këmbë, hajde shife çik si del këtu. Unë? Po, hajde pak. Shife këtu. Merr telefonin, shpejt. Oh, sa dobët. Aty del kështu si gjë e shtypur. Amor. Si amfibia. E, tani na pëlqen dielli, po jemi drejt asaj ditës që do the, s'do rrim dot fare jashtë. Po. Jo, unë po mendoja, mendo tani maj, pa filluar sa vapë. Po më vonë. Mhm. Edhe këtu, imagjino sa është jashtë. Se këtu është gropë. Është gropë këtu. E, Më, Në Tiranë edhe më s'besoj shumë se t'jetë 5. Zemra këtu, këtu është 8 gradë më pak se jashtë. E pra, Si më pak. Qoftë se këtu është 30, atje është 38. jo, po në, në ditën këtu është më nxehtë. Kupton se je e mbyllur këtu. Nuk ka nga fryera. Po Linara, po je pe, më këtu ftohtë. ka pemë, atje ka asfalt, Po, dakor, këtu po, ka po, vetëm je. gjelbërim. Je si gropë, je në mes maleve. E ke shumë gabim. Sa erë fryn këtu natën? Po, kështu e se po, Po, fliste pra. Albano dhe po thoshte, ditën pra, po, vapë e e di, e di. tmerrshme, mbas dite ftohtë. Është ndryshe këtu. E di, e di, po... Se të shkosh ti tani në plazh, do kesh freskët prap. E kupton? Po. Nuk do jetë kështu. Ua, na ka bo Se me fryn pulla era i detit. kremi, okej. Edhe Edhe pse pse i i lava. lava. Po, jetje. Ku më jetë, prit ktheje këtu? Po ti unë të kam thënë lyje, jo me këtë Ester, jo me këtë me tjetrin. Po, ai të bën me pulla. Jo, jo, të dy njësoj janë, ai e ka, ky e ka përqindjen më të madhe se ajo. Qa të bën kjo, nxin më Kjo të nxin dhe duart, e mban mend si mu bën mua, ai nuk ta bën. Ky. Edhe duhet lyesh në mënyrë të njëtrajtshme se ti nuk e bën me pulla nga kremi, se ajo nuk ka kështu, është 100% natyral, je bërë se je nxirr vende vende. I që ka shkrirë. Ule kështu çik një herë. Nuk ka, nuk është spray tan, e kupton? Ajo të nxin aty ku e vendos. Edhe në momentin që ti se hap n- në mënyrë të njëtrajtshme, nuk të nxin vende vende. Inshallah s'po na digjesh Elinara. Po po, do që ça do bëj? Klim me kos. E, shyqyr. Kos kemi. Po. E imagjino. Jashtë mua, nuk e di a ju ndodh juve, ky thoi gjithmonë, këto të dy që mbaj cigaren, më zverdhen. E po se i bën të bardha ti. Po, po Ata këtu cigare. nuk më janë zverdhur, se s'kemi pirë aq shumë cigare. Ndërsa jashtë unë rri me cigare në dorë tërë ditën. Edhe këtu nuk duhet t'i pri këtë radhë mos i lër të gjatë për mendimin tim. Se nuk të Ke kush ka kështu thojsh për prerëse? Asnjë. Ka, ka aty. Prefse kemi, Nuk e? po. Prefse kemi, po s'kemi lim. Ka dhe Andrea. Po punë e madhe, i prefse të paktën ti heq fare, unë ti bëj Po edhe unë du me i heq, po kam hall se Jo, jo, i- unë i heq po. unë po mendoja mos dal, se më janë rritë shumë të bëj thojën tim. Oh. Tash një një ti përzi me hapa, hapa. Opa. Opa, jalla. Jara, dibi dibi dopa. E kush kërcen na ploni. Na knaqi ajo Jessica. Mm, pak deti po na knaq. E pra thash unë sa shpejt maroj. Mu duk Na është duk dhe pak ne, ë? Na u duk, mu duk sigur hapa mbylla syt. Po me na pisku na i grains, tash i për shembull. A, e mirë të bën, për respekt. Po të respektoj, thotë. Po. Qartë. E mua vjet më pickoi në plazh. Po thonë që është mirë, të bën mirë për trupin. Ma jep një, ma jep çika bluzën e limit ta veç këtu te koka. Po po mos na pickojnë ai skifter, po. Se si shumë ulët po rrinë këta. Si këto, ça janë? Sorrat. Shef ty kështu mish të bardhë, thot oh oh oh. Kapin vezë, kapin mi. Jo, më shef mishin e bardhë të Elinarës, thot oh oh oh. Ashtu ë? Po po. Po nuk hahet i imi, thuaj, se të ngecë në Janë të pa Elinarën. Janë të pa Elin u tërbund është. Shi isha i herë, po po po, harroj që jam këtu unë. Hënë. Le se nuk isha. jo, jo, u ktheva. Sa herë harroj unë Elinara. Emi po e them punë e madhe. Hë. Tashi, erdhi njoni me Ari me bë foto. Mm, ai Ariu. E ke parasysh që de Po. me fotografi? Dakor. Isha në Korçë, unë binte dhe borë, kështu ditë e bukur, isha vesh edhe bukur, kështu. Thash po bëj foto dhe unë si gjithë dynjaja me Ariun. Sa bëhem gati me bë foto me Ariun, e bëra foto ku më kap Ariu nga këmba. Ariu që ka... E s'ma lëshonte. Këmbën. Ça të bëja unë, po, të hiq as para as mrapa. Kap Ariu rrëtu që taku, kap Ariu. Derisa erdhi ai fotografi, Se ai bënte edhe fotot dhe e kishte trajnuar. E di për këtë. Edhe shkoj në shtëpi unë, ke burri, ke vjehrra, dhe u hodhi më shoq, tha. E bre dhe ti dhe Ariu provokove. Dhe ke provokuar dhe Ariun e provokove. Të mbyllë po të kafshoj S'desha me e thënë, a? Po jo më ju tek më kapi këmbën s'ma lëshonte. Dhe unë do përqafonte, po pse më përqafoi këmbën. Ka thënë je shumë hot. Ua, po ju s'keni një të fortën e Elinarës mbrëm, që pa ëndërr sikur e puthi dikush. Një që në gjumë, mos sa e fort ka qenë, ishte me maskë. Pa e di sa reale më është dukur, nuk e ke idenë. U çua, o Ester, o që i maska, ba ka heq në një mënyrë kështu. O, O zot i madh edhe ne qeshëm unë Andrea Ndueli se seriozisht. Po ne qeshëm se menduam që e hoqi me na bo ne me qesh, e kupton? Po që kur çu kjo tha, kush më puthi mua? Më puthi ndonjëri nga ju? Jo, i thamë ne. Tha, mua, jo, tha keni bërë naj lojë me mua se s'ka mundësi. Moj ne, tu, tu ju betu. Tha, ua sa reale më është dukur. Se shiko tash. Kush e di ça ëndrre ke parë? Po isha në gjumë dhe ideja ime që kisha maskën e, e dija. Po kur je në gjumë edhe tani ti e di që ke atë maskën. Po. E siç flija ndjeva puthje kështu mu, po. ma, në faqe. Dhe duke menduar, po ua. Po unë jam dhe me maskë, kush më puthi? Ke parasysh? Ku po tani në mëngjes ka puthur Big Mama. Katërt ke krevati. Jo tani në mëngjes më, para se me fjet ne, para se po, të vinte. Thash që, mos bënë një lojë këta, e ke parasysh me... Me mashtu. Betoni, thash që s'keni bërë këta. Jo, kjo, po s'i besoja prapë. Po kur i ra. Te frigoriferi, i ra jo, o zemra, i ra një nga këto natyralet. E pa pa. Me mollë edhe më tha, i ra në ftyrë. Në ftyrë edhe ju komplet, lagi me shampanjë, lagi frigoriferi. edhe më tha mua, kush po m'i bën këto, tha, edhe ti tha që po. Kush po m'i bën. Edhe ti tha ça më the mua? Sa kam qeshur. Po bashkëpunon dhe ti thash, do të thënë një gjë. Po për më po drejt meje. Na jo për zotin nuk e di e këte ande. Është e jotja më thoshte kjo, ndërkohë që imja, unë sa e kisha marrë dhe kisha këtë tavolina që bën bukën. Po se ashtu menduam. Jo mi ti e le thoshte kjo, më ja ku e kam i thosh. Ça ga. Ha frigoriferi shpërtheu ajo, po një kështu se i kishin lënë pa pa shtrëngu. U lava unë. Me shampanjë. Shampanjë me mollë. Edhe mesi natës, mund të ketë qenë ora 4. Më shumë ka qenë. Kur jam shtrirë unë ishte e zbardhur. Mua s'më bën përshtypje, se ashtu rri natë për natë, po këtu nuk e di pse kam fjetur kështu si shumë. Gjithë. Kështu e disa më shan Anisa me gocat kur më shofin që zgjohem vonë. Se më kanë lënë porosinë që në se mos flesh aty siç fle në shtëpi. Se Po, mos po. flesh aty kur të flesh. Se mos fle me sy mbyllur, më. Se mos flesh aty më thoshin kështu siç fle në shtëpi. Nuk zgjohesh. Jo, i thashë ça thua, do zgjohem herët. S'bëhet llaf. Tashi mirë përpara po nxihemi ne, po nga mrapa si t'ja bëjmë. Do dalim kthehemi kështu, mbrapsht. gjysë Do- para, gjysë mrapa. Jo, mi do kthehemi mrapsht. Unë për shembull s'jam kthy asnjë ditë Po kur të mbrapsht. gjumi në herë në plazh që je skiç kështu edhe ke dhe djeg vetëm të Vetëm një pjesën. këtu të kuqe, këtë Po, të bardhë. Ester. Ishim, kishim dalë në klab edhe na i dha trurin mes natës, hajde ja fusim për jug. E Unë nisëm për jug me gocat e shohim tani, pa gjumë fare në timon unë. Edhe këto budallaqe fyri fiu tu u fut në det që në pikë mëngjesit, arritëm kështu nga ora 8-9. Po, Kupton, vdes asnjë ti rob, në plazh tash i që asnjë rob s'kishte në plazh, vetëm ne. Mm. Edhe unë u shtriva te shezllonat, po isha çik me kështu, me ca probleme. Edhe edhe kisha vesh një palë xhinse të shkurtra, xhins edhe një body. Edhe flim, shtrim te shezllonat, si ishte akoma freskët, po frynte erë, shtrihem me ato, e kupton? Po. Më zë gjumi mua aty, këto tu u lanë det si qa, pastaj më vonë kishin gjetë, kishin bo ja ca shoka ndej, tu bo muhabete, ku di unë budallaqet. E Edhe... lidhe dhe fytyrën? Jo, Se keni shi. s'do e kem hapur mirë. Aty. Edhe mu unë gjumë aty nga ora 9 tester deri në orën 3-4 të mbas ditës në shezllon. Zgjohem unë, o lim të Kush e di betohem. si e po? Ore, po ti hiqa xhinse, do me thënë dukeshin aq ishim isha nxit, dukesh sikur ishim isha me pantallona. Të marrë gjumi. Më kishte marrë gjumi në shezllon, ore, ato s'më kishin lëviz fare se isha me ca shoqet e mia, kështu që që ishin në kërkim të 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 fatit. Batmanit. jo, jo. Edhe kishim vazhdu programin e vet. Mama! Ah! Mama ti ke shazllon atje. Po. E ke parë? Qoni bëthën pe aty. Pse ra gongu? Jo, duhet të arena më thirë. I, Qa do do bëj? kenë sjellë një larfe, kanë thirrë të arena. Ah. Do kemi në sfidë. E më ja sfida. E po ja, sa bukur thotë, e po ja. E aty kam në gati paliceta ato. Kominoshet, kaltëroshet. Qa sfide është kjo njerëz, se s'po e kuptoj. Që do na biri na gjë kokë, do na biri kokë. Ja, kush do futet ke fakiri sot? Dikush duhet futet. Esteri se s'është fut. Ah, Ester. Jo detyrimisht, a E kupton? pra, kush humb është? Kjo se s'është fut. Ti, ti, ti se s'je fut. As As ti, ti Lima? jo, vdeksha. E, ju po të Limi dy. punon Hajde. fort, nuk e humb. Ikni vet, mos na lodhni me sfida. Jo më zemër, pse? Imagjinoni të tre. Nuk është keq Lima, vetëm do vushi çik flat Alba bukë do qep. thyej çdo rregull të rregull të mundshëm. Po të futemi ne të tre? Inshallah s'më fusin mua me Albën. U, as Eli s'ka qenë. U, jo Po, ka si s'kam qenë. qenë, moj. Fala, rro. Po, po.